97. S'po të pyet Soni, që atë që somalet është mi pyet. Kam qenë shumë e vogël, ha? Kam qenë 14 vjeç, kështu që. Që sa ke këtë emër, ha? Soni? Po, dhe Soni, po. Soni më pagëzuan kur unë fillova karrierën në Kosovë, me djemë të më ngacmojnë, në vitin 2001. Emri më Sonja, jo Sonila, si që më tretë. Unë e Sonila, kërja me i vjenë shumë i notë. Dhe me kë Sonja. Sonja, po nuk ju duke i emër, më thamë, po si të rasin ndryshe, i toja, babi më tretë Soni, se pak ti... Emër artistek, nuk ju. O, tha shumë mirë, Soni Malaj. Cilin vit të kanë vu emër Sonja? 2001-ishin. Jo, Sonja, ma kanë vënda të vitin që kanë lindur unë. Se aj ka dritë. Që e keni në Wikipedia, s'ka vërë. Do mërëzu, do bërë. Por, karriera ime po, ka filluar në një pop group, si që kanë qënë Destiny's Child, si që kanë qënë Pussycat Dolls, si që kanë qënë Spice Girls. Po.